Për shëndetje, mirë se erdhe te kuzhina ime. Sot do të ndaj me ju një recetë një keku i cili bëhet shumë shpejt edhe është shumë i shijshëm, por kësaj here e gatuva me qershi dhe me reçel të qershis. Kjo është ena në të cilën do e vendosim kekon. Do të na duhen qershi, 2 vezë, 1 gotë e qajit me sheqer, 1 gotë e qajit me kos, vaj, miell, peci, vanil dhe me reçelin e qershis do e lyem vetëm pas pjekjes. Pra të gjitha këto janë produktet dhe vetëm tani vazhdojmë me procedurën e gatimit të kësaj torte. E marrim një enë të thellë ku do të vendosim 2 vezë. Reçelin e qershis e keni të gatuar në vedjen para kësaj edhe e gjeni me detaje se si e përgatita on dhe që doli shumë i shijshëm. Të cilin unë do e përdor për torta zakonisht dhe gjithashtu edhe për ta shërbyer me bukë. Tani do të shtojmë edhe 1 gotë të qajit me sheqer. Më njerë do të shtojmë edhe 1 vanil sheqeri dhe të gjitha këto do t'i rrahim mirë së bashku me mikser derisa të treten të gjitha bashk dhe pasaj vazhdojmë me procedurën e radhës. Ndiqni videon për detajet më të vogla të të spjeguara në çdo minutë të kësaj video. Pasi i kemi rrahur të gjitha me mikser, tani do të shtojmë 1 gotë të qajit me vaj. Dhe me njëherë do të shtojmë pastaj edhe gotën e kosit. Vajza ime është duke më ndihmuar si zakonisht në recetat e mia. Tani do të shtojmë edhe gotën e kosit për të vazhduar dhe për t'i përzier edhe njëherë të gjithë përbërësit së bashko. Për këtë recetë do të na duhet vetëm 1 gotë e madhe e ujit, gota është për afërsisht 200 ml me miell. E shtojmë edhe gotën me miell dhe pastaj do të shtojmë njëherë edhe 1 plohër përpjekje, në mënyrë që mielli dhe plohri përpjekje të bashkohen së bashku dhe të përzihen mirë së bashku. E shtojmë njëherë edhe plohrin përpjekje dhe vazhdojmë e përzihem edhe për disa minuta të tjerë me mikser. Mund ta përzihni edhe me lukë. Nuk qëmë fare pesh, pasi që jemi në përfundim të procedurës së gatimit të këti keku, ka që të thjesht, por që bëhet shumë i shijshëm me qershi dhe me reçel të qershis. Mund të zgjedhni edhe fruta të ndryshëm të cilët juve ju pëlqejnë, por unë e provova me qershi pasi që kisha edhe reçelin e qershis.
Tani vetë se kemi arritur në përfundim, kjo është masa e cila do të na duhet për këturt, tani do të shtojmë edhe qërshit. Qërshitve ja kemi larguar normalisht bërthamat, edhe po i shtojmë tek brumi. Sa ngjyrë të mirë i japin turtës, por gjithashtu edhe shumë shije brenda turtës i japin qërshit. Sidomos edhe nëse i vendosim prap mbi edhe rëqel të qërshis, atëherë është keku ideal për një pasdite, ose për fllat të mbrëmjes. Enën e kemi marrë dhe e kemi lyer me gjalp, enën e kam gjetur tek dyqanët e 1 euro, mendoj se do t'ju interesoj nëse vetëse nuk keni parë. Atëherë kisha blerë shumë një kohë më të gjatë më përpara, por ju nëse e gjeni besoj se ka ende dhe nëse dëshironi vetë ta provoni këtë recetë edhe jo, e lyeni gjysmën e tepsisë me margarinë, jo pra të gjithën, pasi që i kemi vetëm dy kokra të vezës dhe peta nuk është se do të fryhet deri në fundin e tepsisë. E vendosim brumin tek ena. Dhe tani vetëse do e fusim në furrë dhe do e vendosim për pjekje. Furrën e kemi lëshuar para prakesh, se zakonisht qysh edhe i spjegojnë në të gjitha videot e mija. Tani do e vendosim kekun në furrë dhe do e lajmë që të pjeket në temperatur të ollët. Pra e pjekim në këtë opcion dhe unë e vendosim fillimisht në 100-150 gradë për arsye që të pjeket sa më nga dalë dhe të mos na digjet, pasi që është pak një enë më e thellë edhe duhet që të pjeket edhe mbrenda mirë. Pas 12 minutave kemi të pjekur pak, ndërsa pas 20 minutave keko vetëse ka filluar që të marrë edhe ngjyrë, por edhe formën. Kësaj radhe keko vetëse ka marrë një formë pak më ndryshe dhe jo të drejtë, por kryesorja është shija që ka dalë pastaj në fond shumë e qeshme. Pra kekun e kemi pjekur prafërsisht për 39 minuta në temperatur të ollët në mënyrë që të pjeket si mbrenda, ashtu edhe jashtë dhe të mbetet i but. E testojmë edhe me një thik për pjekjen mbrenda dhe kemi thikën të pastërt. Tani do të vazhdojmë dhe do të largojmë nga furra kekun që ta lëmë që të ftohet për disa minuta në tërsi. Pra unë e lë që të ftohet krejt keku në mënyrë që atëherë të largohet shumë let nga ena. Pasi që është ena e cila ka kushtuar shumë lirë dhe në mënyrë që të del keku ashtu si që ka formën duhet të lihet që të ftohet mirë. Pra këtu e kemi kekun pas ftojes. Keku është larguar vet nga ena. Tani do e marrim një pjatë ose diçka ku dëshironi që ju ta servoni kekun. Dhe do e vendosim për të vazhduar me hapat e tjerë të fundit të kekut. E shikoni se ka dalur pak forma më e fryrë në njërën anë, por që nuk ka fare rëndësi, vetëm se nuk duket ashtu bukur se si është edhe nga brenda i sheshëm. Reçelin thash edhe më parë se e keni të ingjizuar në detaje në vedjën para kekut. Hyni në YouTube në kanalin tim tek videot dhe do e sheni reçelin se si e gatua jon dhe që më ka dalë shumë i sheshëm. Është edhe i ëmbël mjaftueshëm dhe unë e gatuaj duke mos i shtuar fare ujë. E shikoni videon ju edhe besoj se do t'i gjeni të gjitha detajet aty mbrenda që ju interesojnë. Tani kekun po e lyem mbi me reçel. Kekun nga mbrenda e theksoj se nuk ka qenë shumë i ëmbël, ndërsa reçeli mbi ka qenë pak më i ëmbël edhe ka balancuar shijen e kekut në mënyrën perfekte.
është shumë i shishëm. Këtu janë edhe pak nga offer, po e tregojmë kekun. Nëse e shërbeni kështu në tavolin për fëqinjët e juaj, për këdo që ju e keni ftuar për kafen e pasdites, ose për fladën e mbrëmjes, më besoni si do t'i pëlqej jashtëzakonisht shumë, pasi që del shumë i mirë. Gatuhet për një kohë shumë të shkurt, me produktet që i keni vetëse në shtëpi, dhe gjithashtu do e nderoni edhe musafirin, por edhe do e shijoni jashtëzakonisht shumë së bashku. Pra shikojeni se sa i mirë është, qërshit shijen edhe nga brenda, vende, jo mund t'i shtoni edhe më shumë nëse dëshironi, por unë i shtova me një masë më të pak, dhe është shumë i shishëm, gjithashtu është edhe shumë i but nga brenda dhe pak më i fort nga jashtë. Kjo gjë e bën shumë të shishme këtë mbëlsirë. E vendosim me një pjatë për shërbim, dhe unë do e servoj pastaj për vete për kafën e pasdites, e cila më shijon jashtëzakonisht shumë. Sidomos me një mbëlsirë si kjo, është perfekte. Faleminderit që po vazhdoni dhe po më ndeshni në videot e mia në kanalin tem në YouTube Kuzhina e Lulës. Mirëmbeçje dhe paçi një verë të mrekullueshme.